Për ta pastruar Ramazanin tonë prej aty ku kemi gabuar ndonjë fjalë që kemi thanë, edhe i bët që ne ti nxjerrim ditën e Bajramit, ata të varfër s'paku ditën e gëzimit, ditën e festës, të jenë me tryezë me sofër të mbushur, të mos dallojnë prej nesh. Dhe më thonë, mbetet varur agjerimi i besimtarit për deri sa nuk e jep sadakatul fitrin. Mes tokës edhe mes qiellit mbetet. Sa është që si llogaritet, hoxhë, për person, për anëtarët familjes, për shembull, sa? Po, sadakatul fitrin më mirë e din ai i cili e jep, qysh e ka mirëqenien e tij ekonomike, gjendjen e tij, qysh e ka konsumu syfyrin edhe iftarin. Tash a ka syfyri edhe iftari i tij, a e mbulon me 5 euro apo me 10 euro apo me 20 euro, varësisht njeri këto e din. Mirë po bashkësia islame e ka caktu që të ketë 3 euro, 5 euro, 10 euro, në mënyrë që gjithsecili të mos privohet.